Andaj kur shkun sahabot e pejgamberit sa më të përmendëm te persian, kur i than disa prej tyre, çka doni ju? Çka keni ardhur? Çka i than? Kena ardhur me nxjerr njerëzit nga robëria e njerit në robërinë e Zotit. Njeri vëzë kur është robi Zotit o i lirë. Kur tjetë robi diku tjetër është, është sa kezë vëzë, shikoni, sa bukur do këtë kër njeri ju e vendosë baldin e ti për Allah. Mirë, nëse e qëtë një guri për para dhe i besejtë, sa kezë do këtë. Mirë, nëse e qëtë dolari për para dhe i besejtë, dolari e këbërë. Nëse e qëtë një femër dhe i besejtë, nëse e qëtë një mi, apo, a dini ku ka mëri njerëzim një vëzë? Çka do më dhonë, çka do më dhonë njëri kur nuk e njef Zotin, dhe çka i ka bo për nësam të mirë këti njërzimi. A një vëzër se ne i ndi dhe disa vene tjera, adhorot organi gjenitali njëri. Organi gjenitali, nxjerrat si figur, dhe i bëhet sejdë, edhe ruku, dhe prajet kurban për ta. A kupton një, a diti që je ti i bje sejdë Allah, a di se të ka bo Allah i mirë? A diti që, s'ka ma mirë se që kaqë? Allahu ta ka mundzu di Allahu Akbar, Zoti i universit kërkuina, s'ka për në as pejgamberin sa nuk e adhurojna. As pejgamberin sa nuk i bën dua ja Rasulullah. Jo, jo, vetë ja Rabb, o Zot. A njëri ka mri vëzër e adhuron çenin, adhuron lopën, e adhuron kalin, e adhuron njerin, e adhuron organin gjinital Allahu na ndërroft juve dhe neve. Andaj vëzër, Islami për çka ka ardhur që ta largon imponimin e njerëzve që tua diktojt adhurimin e tërë ndaj njëri tjetërit.